Të gjithë qarqet e Shqipërisë do kërkojnë dëm shpërblimit e përsekuturve politik gjatë regjimit komunist dhe kërkimin e statusit të përndjekur politik, një gjë e tillë u përditur nga Shkodër nga Ethem Fizollahi, kryetari i shoqatës antikomuniste të përndjekur politik të Shqipërisë, gjatë një takimi të zhvilluar mes anëtarëve të shoqatës së të përndjekur politik dhe autoritetit të dosjeve. Vendimi jonë është që të shkrojmë gjithë qarqet e Republikës për të sensibilizuar njerëzit, për të kërkuar atë që deri më sot nuk është arritur dhe nuk është dhënë qëllimisht dëmshpërblimi përsekuturve politik, njëkohësisht që është më e rëndësishme, sepse është një në bashkëpunim, është marrë një nismë për të kërkuar statusin e të përndjekur politik. Kjo na bën që ne duhet të kërkojmë me insistim për arsye se ka 6 vjetë shkuar që ish ushtarakët e kanë marrë këtë. Dhe një pjesë e mire e këtyre ushtarakëve duhet të dim, duhet të sensibilizohet opinioni që kanë qenë persekutorë tanë. Një ndër problemet është gjetja e ishtrave, thekson Zenit Drangu, kryetari i shoqatës së përndjekur politik në Shkodër, i cili thotë se nuk kërkojmë lëmosh, por drejtën tonë. Një ndër problemet kryesore është gjetja e ishtrave, që pritet nga autoritetit dosje me fillu sa më parë dhe shpresoj që fillojmë së shpeti një takim që pat me ditën e premte në Tiranë, që pat me mbledhje kryesie, gjitha shoqatat, u vendos që të bëhet takim në Shkodër për bashkëpunimin që kena mes autoritetit dosjeve dhe drejtorisë së krimit komunist. Sa kujtohet një herë në 4 vjet kur vjen koha për të votuar. Shpresojmë të shmezje në të pak të zjoni, që ka më bëjë diçka mirë që nashë bërë ne, nga analizore se s'kërkojmë lëmosh, kërkojmë të drejtën tonë. Gjergj Marku, antari autoritet të dosjeve, u shpreh se raportet ndërkombëtare kanë kërkuar qeverisë si të shkojë procesi për gjetjen të zhdukurve. Raportet ndërkombëtare tashi kërkojnë dhe kanë kërkuar qeverisë, domethënë se si do të jetë, si të shkojë këmbëravajtja për gjetjen e zhdukurve, pasi është një problem, është një problem shumë i thellë shoqëror që për fat keq domethënë ne në këtë raport jemi mbrapa me realizimin e të gjetrave. Por kjo kërkon edhe një bashkëpunim dhe bashkëbisedim me gjithë familjarët e personave të zhdukur, të cilët ata do të japin aq sa dinë. Dhe ne do të përballim edhe me dokumentacionin që kemi edhe vetë atje në autoritet, por edhe me dokumentat të tjerë të cilat mund të jenë në arkivat e Ministrisë së Punëve të Brendshme edhe në vende të tjera. Në këtë takim merrni pjesë ish përndjekur politik gjatë regjimit komunist.